të mbrojtjes nga koronavirus COVID-19. E ftoj Ministrin e Shëndetësisë, zotëria Erben Vitia, që ta marrë fjalën. Ministre dhe kolegë ministra, më lejoni t'ju informoj që nga formimi i Komitetit për Koordinimin dhe Vlerësimin e situatës me koronavirus, janë mbajtur mbledhje pothuajse të përditshme në raport me konstatimin e situatës në teren, dhe sot kemi mbajtur 2 të tilla dhe kemi konstatuar që përkeqësimi i situatës epidemiologjike me COVID-19 në Italinë e Veriut, një pjesë të Gjermanisë, një pjesë të Zvicrës, duke raportuar raste të shtuara të sëmundjes dhe vdekjes nga COVID-19, raportimi i rasteve të para në vendet fqinje si Maqedonia Veriore, Shqipëria dhe Serbia, ka shkaktuar shqetësime për shkak të rritjes së mundësisë së bartjes së sëmundjes COVID-19 në Republikën e Kosovës. Italia me pjan nga 9 marsi deri sot ka regjistruar 12 raste me një rast vdekjeje, si dhe ka mbyllur përkohësisht të gjitha shkollat në tërë vendin. Maqedonia e Veriut nga 10 marsi ka ndërmarrë gjithashtu masa për parandalimin e COVID-19, përfshin mbylljen përkohësisht të gjitha shkollave në tërë vendin. 5.603 raste me COVID-19 dhe gjithsej 3.563 raste të vdekjes. Derisa raste. Në Kosovë, akoma nuk kemi në momentin që po flasëm asnjë të konfirmuar me COVID-19, por pavarësisht kësaj, sot organizata botërore e shëndetësisë ka shpallur situatë pandemike, domethënë pandemi, dhe duke pasur parasysh edhe këtë dhe situatën epidemiologjike në botë, Europë dhe në vendet fqinje, Komiteti në mbledhjen e jashtëzakonshme sot nga ora 16 ka vendosur që të merren masa paraprake me qëllim të parandalimit të shfaqjes së rasteve të sëmundjes COVID-19. Ndër këto masa janë edhe në vendim, me lejen e juaj kisha lexuar zoti kryeministër, në një ndërprerja e procesit edukativ arsimor në institucioneve arsimore publike dhe private në të gjitha nivelet deri me datën 27 mars 2020. Me rekomandim që të lirohet njëri prind nga puna, kjo mas nuk vlen për punëtorët shëndetësor dhe për punëtorët në sektorin e shëndetësisë, e sigurisë, më falni. Në 2. Pezulimi përkohshëm i linjave të udhëtimit ajror dhe toksor nga vendet me risk të lartë dhe të mesëm deri në një vendim tjetër. Në 3. Kontrolli i obliguar i udhëtarëve nga ekipet mjekësore të QKMF-ve në të gjitha hyrje-daljet e Kosovës me mbështetjen e policisë e Kosovës të gjithë qytetarëve që vinë nga zonat epidemike për detektimin e rasteve me COVID-19 dhe ndërmarrjen e masave parandaluese. Vetë karantini detyruar për të gjithë qytetarët që hynë në Republikën e Kosovës nga zonat epidemike me rrezik të lartë dhe të mesëm, në përputhje me udhëzimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mosbatimi i dënueshëm sipas ligjit për parandalimin e sëmundjeve ngjitse. Në rast se personat e caktuar nuk mund të vetë karantinohen, rekomandohen të vendosen në karantinat e përbashkëta të caktuara nga Qeveria e Republikës së Kosovës. Në 5. Aktivitetet publike dhe jo publike mund të zhvillohen të mbyllura, pa pranimin e publikut, si ngjarje tubime sportive, tubime, koncerte, konferenca, tryeza të rrumullakta deri në një vendim tjetër. Në 6. Të ndalohet veprimtaria e restoraneve, klubeve të natës, palestrave, pishinave pas orës 23. Në 7. Të ndalohet eksporti i pajisjeve, materialeve dhe medikamenteve mjekësore nga ana e operatorëve ekonomik dhe prodhuesve përveç me vendim të qeverisë.
Nën 8. Të gjitha institucionet qeveritare, si dhe ndërmarrjet publike dhe private, detyrohen të ndërmarrin masa për mbrojtje dhe dezinfektim në të gjitha institucionet sipas udhëzimeve nga Ministria e Shëndetësisë, të cilat kanë të bëjnë me masat e përforcuara higjienike. Në 9, të gjitha ndërmarrjet publike dhe kompanitë private që kryejnë transport publik të udhëtarëve obligohen të bëjnë dezinfektim të rregullt të mjeteve transportuese. Në 10, të ndalohet transporti i organizuar ndërkombëtar, si me autobus, minibus dhe të ngjashme drejt vendeve me rrezik të lartë dhe anasjelltës. Në 11, personat fizik dhe juridik të cilët nuk i respektojnë dhe i shkelin rekomandimet do të ndëshkohen në përputhje me legjislacionin në fuqi. Varësisht nga zhvillimet e situatës, vendimet mund të plotësohen dhe ndryshohen në kohë reale dhe do të njoftohen qytetarët e Republikës së Kosovës. Pavarësisht, po e përsëris edhe një herë se në Kosovë akoma nuk kemi asnjë rast të konfirmuar për shkak të situatës dhe arsyetimeve që u dhanë më lart, kërkoj nga qeveria që të miratojnë të masa. Ju faleminderit. Faleminderit Ministër Vitia. Atëherë tash po e hapim diskutimin nga ndonjë ministrat që do të marrë fjalën. Ministri i Financave dhe Transfereve, zotëri Bislimi. Kam vetëm një pyetje për ministrin Vitia. A keni paraparë ndonjë masë me cilën i ndaloni ofruesit e farmacisë të manipulojnë me çmimin këtë periudhë? Edhe keni paraparë sanksione për ata të cilët e keq përdorin këtë situatë për fitime mbi proporcionale? Faleminderit Ministër Bislimi. Po është konstatuar bile edhe në tenderin e fundit që kemi pasur për blerjen e materialeve për mbrojtjen e personelit shëndetësor, ka pas rritje të dukshme të çmimeve, të cilat duket qartë se është një shfrytëzim i situatës aktuale për të përfituar disa kompani. Për shkak të situatës jemi detyruar të procedojmë me urgjencë, mirë po në të njëjtën kohë Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar të gjitha autoritetet përkatëse që të fillojnë hetimet dhe të marrin masat konform legjislacionit në fuqi. Ministri Haxhiu. Ju faleminderit kryeministër, të nderuara ministra. Një çështje që do ta diskutoja këtu ka të bëjë edhe me shërbimin korrektues të Kosovës. Janë afër 2000 të burgosur që janë në shërbimin korrektues të Kosovës. Ju njoftoj që sot kam pasur takime me drejtorin e përgjithshëm dhe gjithë drejtorët tjerë. Prandaj ne do të veprojmë në përputhje edhe me masat të cilat janë dakorduar ose do të merren në këtë mbledhje qeverisë. Pra qysh nesër do të fillojmë që t'ja përshtasim këto veprime edhe shërbimit korrektues Kosovës, edhe që të sigurohemi për shëndetin e stafit korrektues, por edhe të burgosurve tanë. Faleminderit. Faleminderit. Ministrja Dumushi. Faleminderit kryeministër. Unë vetëm dashta me plotësu te pjesa e aktiviteteve sportive. Ne në takimin që ishim sot 2 herë, e specifikum që lojt nuk mund të ndalohen, po shikust mos me marrë pjesë. Me nënvizu aty. Po. A tha ashtu, më falë pra, që pëses. Ministrja Recep. Zahvaljujem se premijeru, želim samo jednu informaciju od svih nas, od strane državnih organa, da ne bi nastala euforija i haos kod naših građana sada, iz preventivnih razloga, da li mi možemo da zaštitimo naše građane od povećanja cena namirnica? To je jako važno pitanje. Da li će naši sanitarni inspektori vršiti to? Kako možemo da zaštitimo naše građane? Sutra moguće da bude porast cena raznih životnih namirnica, a neki građani nisu u mogućnosti i sposobnosti da to u ovom trenutku možda priušte tako brzo. Faleminderit. Dikush tjetër? Unë deshta 2 gjëra shpejt. E para është që
kur të mbyllen shkollat edhe kopshtet, duhet ta kemi parasysh që fëmijët dhe të rinjt do synojnë shkojnë diku tjetër, se fëmijët e të rinjt nuk rrinë kollaj në shtëpi tërkohën. Dhe duhet të kemi një vëmendje të shtuar edhe në këtë aspekt, sepse do ketë vende të tjera ku ata do rrinë bashkë, do të shoqërohen, dhe tjetra është që të kemi kujdes sa i përket edhe prindërve, me qenë se fëmijët në shtëpi, kjo nënkupton që s'paku edhe njëri prind në shtëpi. Dhe kjo ka një kosto edhe për ekonominë edhe për institucionet. Profesor Ministër Bislimi. Vetëm si sugjerim nëse dakordoni, ne mundemi sot me marrë një vendim shtesë, me cilin kërkojmë nga gjitha aktivitetet tregtare që të mos e procedojnë me rritje çmimeve, siç ata zona xhepi, e unë mundem nesër me kërku nga mësuesat tatimore që me qenë në terren me pa mundësu keqpërdorimin në këtë situatë jashtëzakonshme. Faleminderit. Atëherë, nëse nuk ka dhe dikush tjetër për diskutim, unë ju ftoj që ta miratojmë këtë propozim dhe varësisht nga zhvillimet e situatës mund të plotësohen dhe ndryshohen në kohë reale dhe do të njoftohen edhe qytetarët e Republikës Kosovës. Pra, kjo është mbledhje e cila nuk është kurse si mbledhja e fundit. Atëherë, kush është për? Kundër s'ka, abstenim nuk ka. Konstatojmë që miratohet propozim vendimi për masat parandaluese në funksion të mbrojtjes nga koronavirus COVID-19. Dhe kishim një propozim për një vendim tjetër nga profesor Besnik Bislimi, Ministri i Financave dhe Transfereve. Ju kisha lutur ta formuloni edhe një herë para se ta votojmë. Tash formulimin base na ofron zyra ligjore, mirë po kërkesa ime është që të marrim një vendim me cilin u ndalohet organizatave tregtare dhe farmacive që të lëvizin çmimet bazuar në situatën që ndodhemi tani. Dhe të kërkojmë si nivelin qendror ashtu lokal inspektim të shtuar për të pamundsuar aktivitete të tilla. Zëvendës Kryeministri Hoti. Falënderit, mi ju përshëndes gjithëve. Mendoj që është propozimi me vend, veç shohim se si merremi me këtë çështje. Nuk mendoj që është rruga e duhur që përmes inspektorëve ne këtë çështje me bë. Neve rregulloria e qeverisë na lejon që të formojmë komitete ekzekutive për raste specifike. Ne qysh nesër, bashkë me zyrën e kryeministrit, me sekretarin, mund të shohim specifika që të formojmë një komitet ekzekutiv, 3-4 ministra, edhe disa përfaqësues të institucioneve të ndryshme të zonë të ATK-s, ose të komunave, ose të autoritetet të konkurrencës, edhe disa për institucioneve farmaceutike, veç ligji është në fuqi që i ndëshkon persona që shfrytëzojnë situatat emergjente për përfitime ekonomike të tjera. Atëherë mund të formojmë një komitet i cili e përcjell situatën dhe merr masat e nevojshme. Pra unë propozoj që përgatitet kryeministri një vendim për të themeluar komitet ekzekutiv të gjerë me ministra dhe me institucione tjera përkatëse që merren me këtë çështje, duke u thirrë në ligjet përkatëse që parandalojnë shfrytëzimin e situatave emergjente për përfitime ekonomike. Faleminderit zëvendës kryeministër. Atëherë pra unë po konsultohem me sekretarin dhe po ashtu edhe me zyrën ligjore dhe do të mundemi qysh nesër të vazhdojmë me funksionet e operacionit e nevojshme për këtë gjë. Atëherë faleminderit.
Unë po konsultohem me sekretarin dhe po ashtu dhe me zyrën ligjore dhe do të mundemi qysh nesër të vazhdoj me funksionet e operacionit e nevojshme për këtë gjë. Atëherë, faleminderit. Unë po konsultohem me sekretarin dhe po ashtu dhe me zyrën ligjore dhe do të mundemi qysh nesër të vazhdoj me funksionet e operacionit e nevojshme për këtë gjë. Atëherë, faleminderit.